vështirë për të fiksuar dhe topin e ekzekutimin e një goditë të tillë. Përsëri, topi lart dhe përfundon në rrjet, përfundon në rrjet dhe i top. Kalon përpara Skënderbeu, super gol i Gjergj Muzakës. Shikoni pra, duke se shpreh aty, duke falendëruar sigurisht Zotin për këtë gol, pasi duket se trajektoria e topit ndihmuar dhe nga era ka befasuar Avdylin. Kjo është ajo që duhet të konfirmojmë, është nëse është një gol i Muzakës.